Kryetari i Bashkisë së Shkodrës Benet Beci ka inspektuar një nga segmentet rrugore që janë nënshtruar rekonstruksionit në rrugët e qytetit. Ai është takuar me banorët e zonës në rrugën Lamiaj, me gjatësi 600 metër pranë një zot teknikës në lagjën Kiras. Banorët kanë falendëruar kryebashkiakun për këtë ndërhyrje dhe për fjalën e mbajtur ndaj tyre. Emërat komunitetin fjalë të lagjës Xhelil Mehmet Fishta me të falendëruar për fondin që jam ratu. Faleminderit shumë. Pas 30 vjetë kënaqësi shumë. Bien shumë mirë. Faleminderit ju për bashkëpunimin e për vërtet. Nga ana e tij kryebashkiaku është shprehur se bashkia ka një plan konkret ndërhyrje në rrugët e qytetit, ndërkohë që edhe kërkesat e komunitetit do të merren në konsiderat. Nga takimet që kena bë, kur kena qenë bashk, edhe gjatë kohës që kemi bë dëgjesat publike, me ju e kena diskutuar dhe kena bë një listë investimesh prioritare. Kush është më rëndësishme etj. Dhe kena filluar me realizu tash një nga një gjitha. Kjo është kena dalje para, na dalje para nga diskutimet që kena bë. Kështu që ne kështu do ta bëjmë këtë fund. Do vazhdojmë një nga një investimet janë. Rruga Lamiaj është një nga dy rrugët që është nënshtruar rekonstruksionit të plot në kuadër të një pakete të ndërmarrë nga Bashkia Shkodër për përmirësimin e infrastrukturës së brendshme rrugore në rrugët e qytetit.